Gura, si e shikon faktin që një aktore në Indi merr vendimin për të publikuar vdekjen e saj, pra të shpall vdekjen e saj dhe më pas po, të rikthehet dhe një herë në jetë në përmjet një video. Po, po, ju dëgjova. Unë në fakt do të bashkohesha një pjesë me Zojin Bardhi, sepse edhe jetën edhe vdekjen, gjithë kushdo në botë që është akoma në jetë, janë prej vetëm prej Zotit. Dhe aktoria mendoj që në këtë rast i ka shtyrë shumë larg kufijt e aktrimit. Aq më tepër që edhe marrja e shumë reagimeve negative mos ka bojon, dëshmon atë që sigurisht ka keq përdorur, nuk di se sa e njohur mund të jetë, pavarësisht se India është 1 miliard e gjys popullsi njerëz, nuk di se sa kanë qenë numri atyre të cilët kanë reaguar negativisht, por me të drejtë. Pra, ajo e ka quar, e ka shtyrë shumë larg pjesën në thojza të thoja të aktrimit, tashmë duke përfshirë, ndoshta nuk mund ta quaj manipulim, edhe vdekjen apo të ikurin nga kjo botë, ndërkohë që ka qenë akoma në jetë dhe sipas sa gjithmonë me pretendimin ose me synimin e mirë pozitiv për të sensibilizuar në një shqetësimi për valde. Por Unë nuk besoj, nuk është kjo më e duhura nëse është një aktore e tillë, e përmase e tilla në Indi aq më tepër, për të bërë, për të arritur një sensibilizim, për të goditur shoqërinë indiane që të reagojë përballë një fakti të tillë të dhimbshëm. Pra, a pranohet kjo gjë në fe? Ylli, apo nuk është komentuar, nuk është prekur në një herë një falsitet i tillë të i vdekjes? Jo, me thënë drejtë, nuk parash gjuaj India nuk përjashtohet nga tilla po them manipulime apo keq përdorime qoftë famës apo edhe të diçka e tjetër ngjashme, por janë të rrallat këto. Aq më tepër kur aktoria në fjalë, nëse ka një pëlqyeshmëri apo si njohje aq të madhe, bëhet fjalë për kufijtë e Indisë dhe si ishte e nevojshme që të shkonte edhe me abuzimin, në thojza, me vdekjen.